Ri ku 46 bashkombastan humbën jetën, mes tyre edhe shumë fëmijë. Lejoni që në emrin tuaj, në emrin e kuvendit Shqipërisë, të shpreh solidaritetin e thellë me familjet e viktimave, me gjithë qytetarët e Maqedonisë Veriut dhe në nder të viktimave, ju ftoj të ngrihemi dhe të mbajmë një minutë heshtje. Preshin në paqe.